25 tetor 1415, ushtria udhequr nga Henry V i Anglisë arrinte mposht ushtrinë franceze në betejën e Agincourt. 25 tetor 1783, Shtetet e Bashkuara, trupat ushtarake britanike largohen përfundimisht nga New Yorku. 25 tetor 1917, shënohet fillimi i revolucionit të rusë me anë të cilit ju mor pushteti carit dhe ju dha Partisë Komuniste Ruse, ai njihet ndryshe edhe si tetori i kuq. 25 tetor 1917, u hap në qytetin e Korçës Liceu Kombëtar i Korçës ose Liceu Francez, edhe pse ishte një shkollë financuar nga qeveria shqiptare, ajo përhapte kulturën franceze dhe ata europiane dhe funksionoi plotësisht nga vitin 1917 deri në vitin 1939. 25 tetor 1936, udhëheqësi nazist Adolf Hitler dhe lideri italian Benito Mussolini krijuan boshtin Rom-Berlin. 25 tetor 1954, u transmetua për herë të parë në televizion një takim i kabinetit të qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës. 25 tetor 1983, ushtritë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës arrin të pushtojnë ishullin e vogël të Grenlandës. 25 tetor 2001, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kompania e njohur Microsoft të hodhin në treg sistemin operativ Windows XP. 25 tetor 2001, shkencëtarët arrin të zbulojnë mbetjet e një krokodili që mendohet se ka jetuar 110 milion vjet më parë. Zbulimi u bën në Nigeri dhe sipas zbuluesve krokodili ishte gjatë 12 metra dhe peshonte rreth 8 ton. 25 tetor 2004, lideri kubanez Fidel Castro deklaroi se duke filluar nga 8 nëntori do të ndërpresë të gjitha transaksionet me dollarin amerikan. 25 tetor 2007, kompania fluturimeve Singapore Airlines realizoi fluturimin e parë me avionin e pasagjerëve Airbus A380. 25 tetor 1881, Spanjë, ka lindur në qytetin e Malagas piktori spanjoll me famë botërore Pablo Picasso, ai dallohet për stilin e tij të veçantë në pikturat e tij abstrakte.